Qendra tregtare Remol për çdo ditë pasurohet me oferta të reja, duke u rrumbullaksuar në një qendër tregtare urbane evropiane. Këto ditë në katin e dytë të qendrës tregtare është hapur këndi i lojrave për fëmijë në një hapësirë me standarde të larta dhe rekuizite që u përshtaten moshave të ndryshme. Ky kënd do të shtojë frekuentimin në këtë qendër tregtare dhe sigurisht krahas bavitjes së fëmijëve do t'u krijojë komoditet prindërve të tyre për të bërë pazar në shitoret e kësaj qendre tregtare. Kompania Renova ka punësuar 6 edukatore që do të përkujdesen për sigurimin dhe zbavitjen e fëmijëve. E gjithë kjo hapësir ishte një grop e shprazot, ku mendojmë këtë e rumullaksuame dhe te, që t'japë një tërsi qendrës tregtare, ka pat nevojë që moti, për ja të një bërë kushtet që ta lëshojmë në funksion. Më këtë besoj se do plëson kushtet të qendrës tregtare, por edhe dëshirat e fëmijëve të qytetarëve tanë, kuptohet se është shopping center, derisa prindërit do të bëjnë shoppingun e tyre, fëmijët mund të kënaqen këtu në këtë kënd. Kemi angazhuar 6 edukatore që do të merren me fëmijët, do të thonë nga 3 në ndrim. Edhe besoj se do t'i përmbushim të gjitha kushtet e nevojshme, nëse ka nevojë personel do të angazhohem edhe më shumë. Gjithashtu vlen të përmenden edhe dy segmente të tjera, siç është një salon për zbavitje Arkadia, ku mosha të ndryshme kanë mundësi të luajnë lojra kompjuterike, biliardo dhe të freskohen me pije të ndryshme. E veçanta e kësaj oferte është edhe hapja restorantit Nuance që gjendet në katin e partë të qendrës tregtare Remol, që në çdo kohë ofron specialitete të ndryshme të servuara në një ambient super modern dhe teras ku mund të shijoni freski dhe pamje të ambientit përreth. Me hapjen ambienteve të lartë përmendura si dhe marketit Carrefour ditë më parë, tani qendra tregtare Remol plotson kërkesat e klientëve të saj me moton çdo gjë në një vend.